Projektet e rikualifikimit të qendrave urbane, që përfshin dhe qytetin e Durrësit, zëvendësuan shumë hapësira publike me beton, dhe kudo vazhdon debati për këtë çështje. Dhe duket se qyteti bregdetar është treguesi më i mirë i kësaj situate. Në qytetin e Durrësit, sheshin e qendrës të tij, është vendi ku mund të qëndrojnë pensionistët, nënat me fëmijë, dhe janë ata frekuentuesit më të rregullt. Pensionistët shprehen se sa herë që flitet për projekte për ta, kjetë parasysh gjelbërimi, hapsirat e lira, por duket se të gjitha këto janë vetëm premtime boshe. Sa herë janë thonë, jo do ndërtohen për pensionistët, për gjone, për e këne, ne imi mësu. Edhe nuk bohën këta gjone, se shë ta kanë menim për ke pushteti, kush mund pasurohet, popullin e kanë lanë në mënyrë këshu, asë dunë me ditë fare. Vim këtu, bëjmë muhabet, merremi me muhabete, ikim nga këtu, shkojmë mund me vënd tjetër. Ka me ndu asë je i për ne, ne në kanë lanë mrapa botës. Gjithë pensionisët o zhenë rogat, a e mënohet sepse, të thumë i fjalë shumë, gjithë hajdutit, ja bo kapitalista, kusë ne fukarajt, rrimë i pension. Një paradit e fundjave në qëndër të qyteti tregon pamjen e vërtet e një qyteti ku betoni mbizotëron mbi gjithçka.